Hyrja për në portin më të madh të vendit do të ndryshoj pas disa ditësh, pasi kjo e fundit po i nënshtrohet punimeve. Bëhet fjalë për hyrje në afërsi të urës së Dajlanit, ku prej ditësh po zhvillohen punime, të cilat konsistojnë në hedhjen e një sasi të madhe betoni, gjë e cila shihet qartë edhe nga pamjet e sjella. E ndërkohë, në lidhje me këto punime, nuk ka të vendosur asnjë tabelë informuese, ku të pasqyrohen të dhënat mbi këtë investim. I pyetur nga gazetarët e televizionit Adrianet në një lidhje telefonike, drejtori ekzekutiv i portit të Durrësit Agrontare bën me dije se ky investim është një dhuratë nga shoqëria aksionere Kurum, e cila operon në Shqipëri prej vitesh. Tare u shpreh gjatë bisedës telefonike se ky investim do të jap një pamje më të mirë hyrjes së portit, nga ku nëpërmjet fotove të sjella shihet qartë ndryshimi që do të pësojë infrastruktura, por jo struktura e kësaj hyrjeje. Kjo do të jetë pamja që do të marrë hyrja e portit pas përfundimit të punimeve. Punimet mbi këtë projekt pritet të përfundojnë shumë shpejt, pasi edhe janë në fazë përmbyllëse. E ndërkohë që nuk disponohet asnjë dhënë në lidhje me shumën e këtij investimi, në ditët në vijim shpresojmë të kemi ndonjë informacion nga shoqëria aksionere Kurum për të mësuar më shumë në lidhje me këtë dhuratë që i bëhet portit të Durrësit.